Fështira o gurbeti, i fështira aj që ka men, i fështir, nuk ka i fështir, aj që s'ka men, i fështir. Nëse shka ti në gurbet, e mërë që atë rogës, me nëmër që të familje, e me kriju një familje, një shpit mire, një jetes mire, e si ti mërë shme shku në atë kafe, hera ne, aje nuk ka kur që. Ti e ma shka i pa di avashtu. Bile, shkove, për në, fito, gjallë diçka. Anive, se ti shka në gurbet, mërë, e zdi kupi që parë të ajo keqë. E i mërë atje, i shfrydzë këto, mira, kryo familjen, një më babes, nënët, vlavë, kushrinit, dërëtën dhe shka. Unë e këmë përnu vetë si menë, si unë kom me tatë sërgarë. Bërë qatë vërëshën për tyne, se koshin e vëshin, bërë edhe bëshin, edhe që konë të kënë, Hitleri i keqën, a i shko për popël të vetë. Unë e këmë përnu atë, centi nuk ta hopë kemik. Kështë centi në diqka. Vi ke puna, ke punu një orë, diku ma shkua, ta shënaj ke takë aty, e të paguqe. Ta lohen, rogen, fljot. Unë ja ku pohojnë, bërë që atë vërësën. 5 herë që t'jetën të ame, ku mblje të okë. 5 herë, a besën. 5 herë, baba në kalion me një plonë të okë, unë e këmë bërë 10 plonë. 5 herë, edhe ato, që tu i kemë afrë, ku zmini shetin të okët, besën zotit, më qëshin fjallë, Eja se do me shqit që tokë që shto e kinë meqë, aje shka isha, vojsh abis pazar me ta, kur fjarë nuk i kanë lukë, edhe si janë sërbë. Këmi bë pazarin, ja këmë do ka parën, ja këmi lo fjallën, kryjava mujtë me dalë, me ma përkësuje, mi edhe parët me dalë, edhe jemi halashtisë, ma ka do tokë në shkuar qitë. Unë ja këmë do të këmë. Bagëtit, Femi Berbatovci nga Vragalia Fushkosovës gjithmoni kishte dashur. Mirë po vitet e fundit, shkaku se të rinjtë nuk po i duan, a ju detyrua t'i largoj. Si pas ti, në të kaluarën, Bagëtia e bujqësia u sigron të jetesën. A i rëfen se sa e vështirë dhe sfiduese ka qenë jeta në të kaluarën, por tregon edhe për respektin dhe dashurin që e kishin me zvete. Po t'ka zhejë që i këfiminia ju në konë e rëzikshme, po karalak, skomje, të në e konë. Këmi fjetë i mërë me menë që këmi fjetë dhe vënë kështëruni me kashtë, sa do me thonë, që atë tash ka ardhjet e mirë, të nëtë mirët e zëvëtit, si me ha, si me pi, si me punë, si me shnetë, si me pasuni, këtë pasuni se këmi pasë, për këmi më rrije, për të ashtë i gjithë kush lipë mirë e ma mirë, dikush sa të lipë bagakim dhe ma mirë, gjonë dhe ma keqë, bagakim gjonë dhe ma mirë. Jeta ku e fështirë, pa punësia, punojshë me bujësi, babalarë tonë me kije, u mënojshë me ta, livera me kije, 4-5 ditë bëjshë me e këtërë të këtë dhe e livrashë me kije, ta shorët koha për 2 orë, 3 orë, pe livra me traktorë, edhe këto pishë pijë të këmës jeta. Qërësërtë, ushqimi e kojë, ba, da, si të tonë, kemi ngronë bukë misi, po edhe me mire konë se sëtë. Se ka pas vitamine, buka, në usheshëm edhe që apo shumë gale tënat mirat se dalin së ofër këto, Allah e nuk pëhohet, nuk pëhohet. Pse e mërë të, pse e jenë një popli, syni unë për barki një të syni unë, atë i zëmë thonë. Punë s'kem pas, punoj shumë bujësi, shqit shumë misër, grënë, nej bakti kush maj shumë dhenë, bëllica, ljëpë, Ne i veqë shqit që mu bëjdore, me lata timin, mu vesh, një parë për në tëllë, i harnoj shumë 5-6 vena, ose këputë, sëtë nuk ja shetë kuna për në tëllë të harnun, veç qkyni, qkyni me qebile, një duke për gujtë, një duke kanej për jeshtria, o që është të? E sëtë mirë që shqit kam rritu, vesh për, mathë për, he për, pi për, tëna tëna i mënë, i mblënë liria. Tëna i harë këtu, Liria është të nëtë mirët e ki, për vëllajt e kush nuk pja dinat të vleftë në lirisë. Jo, pa shëzër, ja, pa iki, shkova, s'përpunuat të duhet, s'jetuat këto. O dalë në binare, o dalë pej binare, të ardhej delë binare, fështirësht. Një sanë që a delë pej binare, dejtë e regullesh, me qitën binare, ko që një ku është kanë. Ta shë më faqë për folja, din është ta. Po edhe atër në shpia jame, atër ka jetu 25 antar. Në 20 shpizë vetë, në akshëm qëta të i punohë, qëta këtë, ti në esër qëta, unë jëmë për hudhë,
unë i baj planë, t'il livra, t'il shaj dhe, t'il shaj gjon, ljot, qështu ko jeta dhe t'hershme. E sa t'jo, vëllaj, se nuk ta ma kur ljot, vëllaj, s'po mu i moj, se pe vje era, po dhët me shyë, po dhët me qitë, s'pije tom lisaj, s'pije ta nej, atëherë kemi pije kumës të ashtati, nuk e më në men, kumës të ne kemi pije ven, kohës i ven, se kur kish kumës të ishëm, a, për marako, për sheshëm, me bukala mojt e hamëshëm, na knashke. E tënë, sëtë, jo, vëllaj, sëtë, bështë të bëhe sapë, atë që hamë, zdi që ka arsë, atë kumës të, zdi që ka arsë, tënë të mire të janë lamë të lamë, tënë të thashtë, tënë të në këtoj për të kanë liria. Kur s'ki liri, dy janë me pas bëdë e havarë, se në kemi përjetu, në kemi që të afer fshatin Kuzmin, i ka 200 kusur shpije, i ka pas sërmë, në në kemi pas batu se kre, i mi konë me ta po. Kemi kalu mirë, këta gjatë, kërë liri e kërë mirë, mirë janë. Po t'i qka me livrit, këta nuk në gjojnë të në i qka ke pas këshia, që ke pas herana dhe staj. Qështu e sami. Zërsh pillakin e majke, baba maj madhe, konë, ne i vlaj madhe me konë, nuk ish baba e vend e shumë ata, qashtu aje, me të shkëshëm, dikush shkëshëm nara atje me lirë, me kësit, dikush me kërë, dikush me prashit, qështë ish puna e si, varët. Se dhe puna duhet me shku me kërë, u duke me shku me kërë 5-6 vetë antarë shpiz, e zaja shpizër i kënë shpi, e bëjke bukën që a kishë për cilë ose për dorë, ose për drejkë që është dy Allah këkonë, ta që dini. Po, vëllaj, ju kanë vëllë, jo, drejtë me të kalëzue, është të respektue fjale e babës, është të respektue fjale e nanës, bira këtu, bia këtu, baba të kishë ashtu. Se të pashë e zëti në ardhë koha, nuk për respektan kërkush i kërkanin. Unë për të thamë që arë fësirë puna. A tënët mirët janë, tënët mirët zëtë, kërë që loqit mëtë ke fëkatunit me orë, me hishtë të vërana. A i zëti në rrujtë, rrëngukës, të ashtë jo në rrugë deri në shpepe, asfalt. Ska ka tonë, jo vishtë tonë, për gjithë kënë, jenë shtru rrugë të mira. Pasunia është qajo qërtë, njerë nërë të vjenë edhe me madhe. Një papunësi është, të ashtë me fërë drejtën, fabrika më si ska, mund me pasë papunësi, edhe për lypë, për gjithë kërë, ku a mjere ma mirë me shku, me jetue, me punua, me gjellume. Me pas fabrika, për shamëll për marën, fushë kësua në Prishtinë, punësuan 1.000, 2.000 punëtore, në Firizaj qashtuar, në Gjilan qashtuar, nej, zbutet për punësia. Ta është s'ka punë, se cilë e këshyrë, ish me i kjashtë, ku me gjithë jetër ma të mirë, me jetue. Zon para dy jave e marëm konsuedijat, e këm një vajzë, këm najtë një mujë edhe detë. Jeta ishtë në është ma. Unë këmë përnu 7 vjetë e gjysë Gjermani, mirë është shumë, ishtë diqka atje ishtë jeta ma e dalushme se në Gjermani. Këmi shku në shkollë, dhe dhe këmë atë e këmi pasë, sëtë i kanë kurset ma të mira. Mi shku me një fletore, një abetore këmi pasë, që atë mësëshëm, se të ka arë kurset, plasë e pari ka 4-5 libra, e dyta që ashtu, qantë së në qërë, vilone një një peqojnë të një shkollë, se qantë të eronë të i bëmë për më një qërë. Së di tharë, qka bua për kështu, kemë të arërarin sëtë 12 libra me veti, vitin e tretë është, që është të dialogi. Ai thot se tash dashuria ka humbur dhe askush nuk viziton të afërmit. Në të kaluarën, si pas ti, ka qenë e kundërta, ku edhe të panjohurit kanë kërkuar konak në për Oda, një ndërto edhe në Odën e tyre. O edhe të atëherë e në konë për të kalë dhej pëllët, vishin pleshtë e katunit, u bëshin tu. Për shumë e konë, baba i jam, a i dikona ma i aftë vishin, i kalë që në o gjakin, ka pas o gjak në vetë, ose stufa, o kodimi stufa. Pishin dohën, kafe, buka, u do kemi u pregatit, nëse bushin kaftjallin, u do kemi u bëhajt e rëzeja shpisë, silin që ashtu kërreke për silë, dhe bujshin, rrishin e bujshin kështë venë, o da ishme dy shtruna. Një shtrun ishe, a nej, mi disi shtokë, drunat e shtrunit, këne ishe shtrune me qerga, se dhja, se ma me anti qerga, nërsa i thujnë, leshit dhive, më predhuhen, a ne ishin që lymat, janat, ata ma plesht, aty rrishin, pishin dohën, që bëshin laf, me pa një farë nga trese,
nërmja këjshive, mune ishin i pajtojshin, i marojshin, qysh mja bërë këti këjshis, o prishme këjshin, me i marue, që të hesape, ka pas e shëllak, vëllaj. Ta shtë nuk i që une që të edhe këm, mështë të këtë se këm 5 vojza, edhe 5 mëtra të burri. Ta shtë vinë dhe nurte, me dhonër, ka që me ardoja, a ka që me ardë një shëk me ta, atje ka bërën hinë në vëtë, rimë, për ty për për vje kush më në vëta. Ja, si për vinë të shpareti që aty në salon, e qyrë televizorin që aty bëhet një bukë, rrasë të hanë bukë, e të nga tjeta. Ka pas, ka na. Po vëllaj, kemi pas në odën, kemi pas një vëtë vogën, një miqë jam e ka pas odën matë muave. Po të na, gjithë ka orë një pej, onës pejës, pej deqarë, pej ruhëtit. Vike aj, shqitë ke kërish kua e rasateve, shqitë ke rasat në Prishtinë, pa t'i gjomë në speca, edhe u këthej ke bëj këtë konakte na. Dhe edhe na i bike dhe bëmbon në Ljaramona. A, që u kësaj që të bia, në edhe u këtë kaj bëmbon. E, më në arë, tash, arë hupa e je, nuk vje kush mu, asë. Lypshin konak, ka ka konak, kush kish mundësi, i bëj këtë konak. Kush s'kish shuat, s'kish bëj bëm, ju për këtë tjetëri që është të bëjshin konak. Tash jo, vëllaj, tash ka ndonë makinat, për shkojnë me më kërë, për dhe janë ne, për shti, për kërën punë të veta. Ta rëzhesh në ardhë në i mikri, një orë, dy orë, ma shumë si 3-4 orë edhe ik për shpije. Ja vje me shoqen, ja me thmi, rinjë ka rinjë, hip kërë, e rë shkojnë për shpije. Vëllohi qërë atëherë e konë skomi e thash, këmi i hongër, qysh këmi mujtë, vesha, qysh këmi mujtë, pa konë i farë lezetin e mjetë. Vlasni lakër, në mjetë këjshive, në mjetë dajve, miqve, u knashëm të bëlla, të janë i... Ta është i vinë, da, dy fjalli bënë, qa je që shje, me njerë në telefonit, të thu se dy janë të me përthëku në telefon. Ani e kanë me dukoj, pa më shërë, anë i sanë, vesh me vetë, se ty me në këthet me bëlla, po vëllaj, daj që, ose këjshi, e këshiri telefonit që të hani, gjithë kush i ka ato, e sapet e veta, mend e veta, dyja lakë. Fehmiun nëna e kishte lënë qysh 8 muajsh dhe ishte rritur pa praninë dhe dashurinë e saj. Mirë po vëllezrit e nënës nuk e kishin harruar. Përkundrazi, kur arriti moshën e pjekurisë, ata ishin përkujdesur t'i gjenin edhe nuse. Atë po martesat e unë e moj menë, ti që ka nëmë. Martesat e bëmë më mësit, po nështë ta marë me pëllë dhe këtë fjallë, atë që dhe dhe i kanë shqit vojqat atëherë. Po, vëllaj, ka une e maj men, 2-3 vetë, që e ka shqit vajzën me pare, ka dhe filonit, gruja, isha i përshëmë 45 gjithë, qika i sikisht 20 vjetë, ja do kështë qikën, ja merë këtë hëllat. Do kështë që i në rëjshin, ama ti muhënë për të apityje, asë se vetë ke vajzën që shu atje, asë këse vetë ka ta, veç, ashtu të cukërmatën e në thesë që hëjnë e kashtë i hajto e marë, a pëlqenë, asë pëlqenë, që është të kona jo kja, sa të jo, vëllaj, sa të kalu hesapi, me të ma 100%, jo, për 1000%. A ma mirë? Të ashtë do vena shumë ma mirë, për do vena për vjen që vetë për njohën, edhe vetë për shkatërën. Atëherë, jo, vëllaj, e ka që baba ose migja, që aty e ka që, që aty ka jetu, që aty ka kriju familje, që aty ka vdekë, sa ka pasi më në jetu. E sa të vëllaj, shumë vena ta është i din që njeftohen vetë, edhe shëqnohen, e martohen, edhe shkatrohen vetë. Pse pëndohë për të kalëzoj mësë pari, prindit nuk i vetë. Ase vetë babën, ase vetë nunë, ase vetë lopë. Jem njeftu me filan vajzën, mirë halim. Aja dhe që jem njeftu me filan djallin. Pëlqyn, ata më merën herë, dikur, vetë jem njeftu. Vetë u shkatërëm, hajtë u amorë, s'kitë ashtë i. Atëherë u shkatërëjshën për shumë miki me mikë, kështë edhe gjinë, pleqë, dilëshin nëtë aty, e qësin sukur gjyëgjë së që qëtë, që a erdhe sopit e këtu, erdhe në këtu pajtunë, pëse u shkatërëm, për qka, që a pyqë, kështë atë një farë pyqëje, sësë nuk vetë kërkosh kërkoni. Për jesë a jam e komem si të, unë e këm pas dajtë si bëf, se që tarë një dyar për këtu ujtë, Larkë, aty këmë pasë nënën për atyjtë, aty këmë 4-5 fise, Hargaj, Nica, Gash. Tëne aty dojtë, një vajzë e këtë në Hargajve,
Vëllai, se unë i vetmi jëm pe nonë, që më ka dek nona, asë më kalon vla, asë mëtër, edhe më kalon tëtë mush, edhe nuk e në gjëmë mirë nonën. Edhe kom qëtë dajte, edhe nuk ka rritë kënë një pjetim. Ma qëtën qëtë vajzë, unë jeftoha me të, u pajtova, u martum, kriju në familje, 10 fëmi. 7 gjallë, 3 më kanë dek, tonë jënë mirë, tonë për puna, vajzët dëj këmë jarë, dëtë martu në Prishtinë. Po, e këmë një, po e më këtë të dojtë, aty të rejtë dojtë, thanë që të vajzë e këmë ishe juve, ta mërë të menja, falë me ta, a për të përqenë, edhe asa, a për të përqenë, a për qenë të ke ishe edhe familje madhe, ja. Dojtë këtë kisha, këta ishin familje madhe, të ne që ishin edhe me doj mirë, familje, edhe na kemi po si dare, po jo si ata, pëse me të rajtë arti, dukësh ma pak, dukësh ma shumë, mirë, kemi gjithë gjutë për pashit, kemi jetue, kemi punu vëllojnore, kemi dalë me grue, kemi mbledhë pasële, në përarë, kemi korë kalamaqë, kemi gjuash nara, me thmije, me grue, kemi pushme. Tash jemi plakë, gruja a ne, thmije dhejnë martu, dhejnë, ne, tash edhe s'pa vetin, veç, elhamdulla edhe qikat, qikon feju, këtë jenë jeftue me si me mësit, ja doja, ja kusherinja, ne, këta në kanë familje, edhe kuj këmë vajzat i këmë krejt që ka një dore, mire ma mire. Mire ma mire. Zë që më thonë, vile vëllaj da, bashkë nuk e adin mallit, s'ka e mi. S'ka e nuk e adin që e këmë i adin Prishtinë. Ta në janë mire. Edhe tjera, dhe shë, këtu e di shka janë ta qikonë. Darsmat atëherë janë bëhe, qështu të bëjshëm nëtë. E thirë shumë ka tunë, filan ditë e këtë darsën, u të bëjshëm që atë ditë. 3 ditë, tajtë në një s'ke darsëmja, dhe e rridilën. U kryke, tonën u kryke, dita e grave, u kullo që i thëshin atëheri nusës të hangëshin saba, edhe u shka përdeshin të gjithë kërë në për familje të vjeta. Shkaj shumë me kryshqi, me kere. Unë e kërë martu, i mi shku me kere të kuqe, me kuhal, e këmi pru nusër. Dhe i vëndë në japet prapë, të në janë i sëndullin kërët me kere, e flamurë. Flamurin këmëtarë kemi pasë edhe atë kërë i martuën, edhe flamurin Jugoslavë. Se ta është i mikon që atë shtetë, më duke me respektuën dhe atë, se e që vetë të ënin, e që që me flamurin Jugoslavisë, edhe flamurin të ënë, se ke pa shtetë burë, ke përnu, ke jetue, ta është ka ardhë koha, gjithë kërë hesapin e vetë, që ajo hesapin, s'ke pas qare, të ne edhe punën e kemi pasë përbashtë me Sërbë. S'ka pas dalim të ashtë, s'bë me folë, të dikur pëjdej ka sërbë tani. Vëllaj jo, s'ka pas dalim punë kërë i mikonë. Punë si shqiptari, si sërbi, si romi, si hashkalia, këti i mikonë i sajë. Në punë, e kur dilsh për punë, gjithë kërë se sapin e vetë, pishmi. Këmi e tuve, që është të ashkarën sapi tjetër. Si një njeri që kishte jetuar për disa ku edhe vetë në mërgem, a i thotë se sot të rindë nuk kanë faj që po e braktisin vendin. Pasi kushtet në Kosovë janë të mjerueshme. Gabim si pas ti u bëme njëherë pas lufte, duke i shkatëruar dhe privatizuar të gjitha fabrikat e vendit. Valoj, ojqikun për të regoj, unë thash për trit, asë më nëshme i gjukue, asë më nëshme i veprue. Pse punë këtu s'po gjonë. Po hejnë, po përnën, pe kryin fakultetin, që unë i kom që të bashkë, Gosheri ka kryje medicinën, fakultetin, edhe të përnue në hotel si konobarë. Që aty mërmën. Edhe tjetëri që të kusherin të ka kryje ekonomin, po shëzëtin, ndrimin e tretë pra më shkue si konobarë me përnue në për hotelin, se s'ka punë. Gjithë kur njerë për mërët vetin, ja për gjënë punë, s'po honë, të rejë gjithë kur për lip jetën më të mirë. Po dalë i ashtë, gjoj punë, këtu s'ka punë, me pas punë. Bashë promin në gëjshë, sa po ikin mjekë të ashti, edhe infermerë, se më këta tricit e krynë, po e shëqë, tonë po ikin, edhe vëzët po ikin, po shkej po jetë, po jetë, jetë matë mjekë. A me nënë që që kje po ishtu me dalë i ashtë, pëse pishojnë shoku shokun të dalë? Vëlloj, shok i shokun edhe, pa punësia i qikë. A i po do të më martuhe, me kriju familje, me majtë shpinë, të ashti kur të kryonë familje, a familje dhe me hongër, dhe veshën, mathën, pijen, tana, nuk ka të ashtë. Vetë vetën s'po mu në manjeri me që të rrë,
Dar se folim realitetin, edhin, po punoj ka pi merë 400 euro, hajde 400. Po jeta është e gjatë, po që jeta dënë nuk ka veç me hangre, me pi veshën e mathën e, tar që ndonë luksuzet, cenet e kerri, ato asë në mërin me se të rëku. Baloj, nërsa zbo me folë, po tar që një orë për folë, të fajnë qeveria. Sa? Një orë qeveri, të i zëti shpi, zëti e i pari, i zëti shpi së është i dyti. Ja orë që vej, zët i krejtë kësaj familje, i këti shteti je, me këqyrë mja o krijuve jetën gjinë. Për të fabriken, tërshë, këmi posë fabriken amortizirë në Prishtinë që me mirë s'ka posë, 2000 punëtorë, u shqitë për hekri u shqitë o pagu e fabrika. E më pas punësua të 2000 punëtorë, Ferizaja të konë fabrika e vajta, e tjetra që ka di aty, edhe aty ishim punësu 3-4.000 punëtore, në Prizren ashtu, në Gjakovë atje, një shorë dhe i të kjo, qeveria pak, të zbo me folë nërta për folë, edhe qeveria i ka fajtë, po valoj, për vetë i kanë, kanë bë gjithë dhe deputet, unë e për këqyri se unë i për cjeli shumë ljohë, me të kom qefë, i qikë edhe, si më ka jaj për cjeli, gjithë dhe deputet, i qishë nërë 2.000 euro nuk është, mas pakti. Edhe qohën aty, ba mu, këj valoj marrë, mu për mjenë kur dalin dhe që a folin parlamente, që a thujen ti. Të falë që për folin, mas i ke bërë pyte, mu më vjen marrë që e mëzini katunari thjesht, me një kvalifikim nërtë, mu më vjen marrë që a folin dhe femën aty, da ja, da ja. Banë është. Mesaj për thëmë rinis, sa të mujnë më shkëllu e mira, shumë mira, ma mirë, e me jetu në venin tënë, edhe nëse shkë jashtë, me punue, po edhe me ndihmu familjes, me ndihmu shpis, me ndihmu që ti adhlejot. Se për që të adhlejot ndek shumë, shumë jë ndek për adhlejot, e do t'ype nuk pjavdim leftat që t'yne. Edhe për shkelin e gjakën e t'yne, se nërë të përgaboj që përfoli, i pasha zotin që ata që kanë dhe jetën, ata na jo kemë bërqë se t'jem gjallë jetë për jetë t'yne. Qeverisë ja e boj një kërkesë, me hapë sytë matë mirë për këtë popël e me këqyrë me au regullu e me au përmisu jetën, me ndërtu fabrika që mësë me t'ikë popële jashtë. Po me punu këtu e me kryu familjen e me jetu për që t'atë dhe, me liftu për këtë atë dhe. Se nëse, a bo me folë këtë jarë, nëse del jashtë e krya familje jashtë e nuk thejër ti, ti pe hupë që t'venë. Që qaje, unë i kom qikat, motrat jashtë. Thmija aty në kur vinë, pasha Zotin, ja doj s'po në rrje të, ja s'po në rrje pësip, se ka lindë atje, o shkëllu atje, o shku ushtarë atje, o shku në shkollë, i ka hinat frymën e tyne. Edhe mo për Kosovë, në ardhë mujtë një herë edhe ditën e mirë, në vjetë një herë. E që kjo mesajë i imë, me një mukti popli, edhe qeveria që o qeveri, edhe sëtë për sëtë, që në është të përfolje këtë fjallë, valoj ham kryministrin, ham kryetarën e këtë mirë. Po, ju ka dalë pe i binare, dete që jesi këta në binare, kanë punë, jeroni jam. E kanë përdorë keqë për para.